nuk është plotësuar dokumentacioni për studentët në ndihmë ekonomike, të cilët sipas vendimit të qeverisë do të përfitojnë pagesën e plotë të tarifës si dhe bursë 100.000 lekë të vjetra për secilin student. Studentët me mesatare 9 deri në 10 e theksojmë sipas mesatares së një viti më parë përfitojnë disbursim tarifës dhe bursë 100.000 lekë të vjetra po ashtu. Njëkohësisht ka një kakofoni në lidhje me bashkitë. Në shumë raste sekretaritë e universiteteve nuk i orientojnë sakt studentët për procedurat e përcaktuara, por i drejtojnë drejt bashkive, cilët nuk kanë asnjë punë me këtë proces.